Të hënën, dokumenti me akuzat kundër ish-presidentit Donald Trump shkon nga dhoma e përfaqësuesve në Senat. Të martën, senatorët do të betohen si antar i urie në gjyqin që fillon pas dy javësh. Vendi vazhdon të përballet me ndarje të thella lidhur me deklarimet e zotit Trump para sulmit të 6 janarit në Kapitol dhe rreth zgjedhjeve të nëntorit, të cilat ish-presidenti pretendoi pa ofruar asnjë fakt se u manipuluan. Ekipi elektoral dhe aleatët e zotit Trump ngritën dhjetra pa di, por nuk fituan asnjë. Senatori republikan nga Kentucky, Rand Paul, argumenton se duhen hetime shtesë. Mendoj se kishte mjaftueshëm prova për mashtrim dhe ndryshim të ligjeve zgjedhore në mënyrë të jashtëligjshme. Unë mendoj se duhet një hetim i plot. Gjyqi vjen në një kohë kur administrata Biden duhet të bashkëpunojë me Kongresin për të realizuar synimet e saj. Por a është kjo një barë e madhe për Washingtonin në mes një pandemie? Unë besoj se mund të zhvillojmë gjyqin dhe ashtu si që po bën populli Amerikan të përbalemi me ato që duhen bërë. Sfida kryesore me të cilën përbalet vendi është thimi përpjekjeve për vaksinim kundër koronavirusit. Presidenti Biden premtoj 100 milion doza në 100 ditët e para në detyr, shifër kjo që për disa është e nga dalt. Është fillimi, jo fundi, është një synim që pasqyron realitetin me të cilin përbalemi, ajo që mund të shkoj mirë dhe keq. Si pas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, Shtetet e Bashkuara kaluan shifrën e 25 milion rasteve të konfirmuara me COVID-19 dhe më shumë se 418.000 vdekjeve. Javën që shkoi, presidenti Biden nënshkroi një urdhër ekzekutiv për mënyrën e trajtimit të pandemisë, që bën të detyrueshme mbajtjen e maskave në prona federale, autobus, metro, aeroporte dhe aeroplan, me qëllim të ngadalësimit të përhapjes së pandemisë së COVID-19.